Kuvendi shqiptarëve të Zvicrës nuk e ka marrë këtë vendim me nxehtë. Është një çështje që e kem këqyrë dhe që e kem përcjell me mujë. Edhe kemi u lumtu në Zvicër, në Kosovë, ku janë arsyet e taksës, ku shkojnë parat e taksës, se taksa juridikisht është një mbulesë e disa nevojave. Pritëm njëvën e kaluan që patën takime atje në Kosovë për me ullë taksën, mendum, shpresum që ndashta hekin kret, se për neve nuk është e arsyeshme, sepse Kosova do të me bon si pas neve ma shumë për me hi sistemin e kartonit gjelbër, edhe pse e dim ka unë rruga, po do të me bon ma shumë për me hi nga sisteme, po mendojmë edhe po realizojmë që si janë të bon fakt asë gjon, se nuk kanë interes, se këto në konflikt interesi i poplit edhe konflikt interesi i privat. E atyve që udhëheqin byroën apo që kanë interesa ndryshme në Kosovë. E nuk janë të bon gjë. Kartoni i gjelbër është një sistem që një pagus i sigurimit për automjet ka të drejtë me hec gjithë në shtetet kush është të më thonë i aplikun kartoni i gjelbër. Të më thonë na pagujmë në Zvicër, po kemë drejtë me shku në Francë, në Gjermani, në Sloveni, në Serbi, në Malzi, pa pagu asë një frang apo asë një euro shtesë ma shumë. Po, kur shkojmë në Kosovë? Po, kur shkojmë në Kosovë, ata e kanë sistemin ndryshëm, se nuk janë, në më thonë, sistem kartoni i gjelbër. Po, këtë sistemi e kartoni i gjelbër, në më thonë, profiton jo vetëm për diasporën, po dhe për kosovarët. Se ata, kur dolin, në më thonë, për Kosovës, duhet të paguajnë sigurimin në shtetin ku hinë. Me përjashtim duket në Shqipni edhe në Maqedoni. Po nëse shkojnë në Serbi apo në tjera shtete, duhet të paguajnë, në më thonë, sigurimin e atij shtetit për me siguro të mjetin dhe domin që mund të një ambojnë, në më thonë, personit e tretë. Pagesa e taksës për ato mjete, në më thonë, në Kosovë, na pengon sepse 50 euro janë me të vërtet tepër. Në më thonë, 50 euro për 2 javë. Para mendoni. Nëse aplikojmë këto, 50 euro për 2 javë, 100 euro për një muaj. 1200 euro për një vjetë. Kurse shuma e siguruar ka qenë, nuk dhja është alo, 100.000 euro për dam personit të tretë. Zvicër, për atë të mjetë, paguim në ashta 1200 franga. Mi vëtëm për Zvicër, po për kretë teritorin e kartonit gjelbër. Do me thonë që ma lirë paguim në Zvicër, ku është qita shumë ashtrajnë që në Kosovë, po për qëfar shume siguruar, për 100 milion, jo 100.000 euro, për 100 milion dam personit të tretë. Kjo është total inadekuat shuma e pagesës që e kërkojnë në Kosovë, me shumën që pagesës që nashta në fakt ata ju vinë. Edhe këj vendimi që u murë, do me thonë, për me ullë dje për gjyst taksën e automjetave, për njerëzit që hinë Kosovë, mu me banë gati me kajtë. Se shumë njeri u gëzu. Po, unë për marrë këtë vendim si një vetë pranim të atynve personave, të atynve autoritetet që e kanë këtë punë dorë, që në fakt, këto 50 euro s'pas kanë vy. Se taksa i mbulon në diso nevoja që nuk mujna me shku ma poshtë. Deri njëvën e kaluar, kur janë mbledh, akon 50 euro. U grumullu, u qunë kom kretë diaspora me peticione, me e-maila, me komenta në për Facebook e Twitter e tjerë, mas 5 dite, u hull taksa prej 50 euro deri 25 euro. Do me thonë që nevojat e mbulesav efektive të këti sigurimit, si me magji janë ullë për 5 dit, 50 euro deri 25 euro. Kjo, për mu, vërteton që është diçka që nuk funksionon, për mos me thonë ma shumë. Po kam qef me ditë personalisht, po besoj dhe që kretë diaspora edhe 25 euro. Aja vlen mi pagu. Ku shkun të 25 euro? Se ka qatë shumë autoritete që janë aty. Banka Qendrore, Byroja e Sigurimit Kosovës, kompanijat private, Qeveria Kosovës, Komisioni i Buxhetit, qatë shumë ka opacitet. Po kjo nashta është diçka që u bon me qëllim, që kërkush bashkëmirë nuk e din ku shkojnë paret edhe shka mbulojnë. Teksti i peticionit që Kuvendit Shpërfaqësisë së kalshu nuk ka kon me ullë peticionin apo çmimin, më falni, se kjo ullje është manipulim politik.
po diaspora nuk pranon më manipulime politike. Kosovë na mësu, po diaspora nuk pranon ashtu. Don fakte konkrete, don vendime, që na mësuan politikanët këtuajt. Peticioni u lëshu, domethënë të martën e kaluar. Është e parapone që do të mlidhen në shkrimet deri me 10 korrik. Sot është e parapone ashtu. Nuk do me thonë që nuk e vazhdojmë edhe më larg dotën. Mban vakisi, do me thonë që e vazhdojmë edhe pas 10 korrikit 2015. Sot në shkrime, so ma shumë. Do me thonë me mia, i shkon mirë me mia. Nuk kem numër caktun, nuk kem objektiv, do me thonë caktun, se është e para herë që diaspora po rrethëkohet me një temë që po prek krejt diasporën. Edhe na jena habit me komentet apo me entuziasmin, do me thonë, diasporës. E kjo është e mirë. Peticioni i Kuvendit Shqiptarëve të Zvicrës kërkon që taksa për automjete, që vërtetohet të dje që nuk akon e arsyetune, pse ul si me menxhi gati çmimi për gjyst, të hiket krejt. Në fakt, edhe të shtin kosovarët që i bojnë 20-25 orë, 30 orë rrugë, janë shumë të lodhur, janë shumë të mërzitur. Nashta s'kanë qenë Kosovë 1 vjet, 2 vjet, 3 vjet, që këtë më rinë në kufi të Kosovës, të ndjenë vetin në shpit vetë. E jo prap me pas pengesa me nxjerr edhe 25, 50, 10, 5 euro. Nuk on puna pare, se cili për neve i ka 25 apo 50 euro. Është puna me një vetin na diaspora që përna mirë presin. E jo me shku, jo vetëm me pagu, po edhe me prit për me pagu. Se thmija janë të vëgjërën, vetë kam thmi, po do të me nol kere, mas 25 orëve rrugë 20 euro, me shku aty në zyre, me pagu, kolona në varta shkurë, më rrim aty, apo ka njerëz do të me prit 20-30 minuta. Këto sanet hiken. Na lehtësojnë, në me thonë, kthimin në vend tonë, edhe të nashtat në rritin qefin më këthin vend tonë. Peticionin që Kuvendit Shqiptarëve të Zvicrës e ka përgadit, edhe e ka vënu, dhe me thonë, internet, edhe e ka dërgu të shumë shoqata me e-maila për me mbledh, jo vetëm në Zvicër, po çdo vend diaspor, po edhe në Kosovë, se dhe ata kanë interes me një Kosova në sistemin e kartonit gjelbër, kjo për krejt kosovarët që jetojnë në Kosovë, po edhe jashtë. Mund të shkarkohet, dhe me thonë, në Facebook, është faqja që thirret mjaft mo, në Facebook, në faqet Kuvendit Shqiptarëve të Zvicrës, një mail tem, do me thonë, jeton j.kryezio@kdbavoka.ch, në internet shumë lehtë e gjojnë, po edhe kemi ndërmend, nashta kjo është një pikë se shumë do të ndihmon me vënë një peticion online në albinfo.ch, ku njerëzit, do me thonë, kanë mundësi që që kuptova emnin, emnin, ditëlindjen ku banojnë, edhe klik peticion edhe e mbolesin, do me thonë.